Shëndetësia në këtë vit pandemie ka qenë në qendër të ankesave të qytetarëve të kombinatit gjatë takimit me kryedemokratin Lulzim Pasha. Më na largoshin ata që ishin aty me pretendimin që jo është kohë Covidi, jo që është kohë që duhet bëhemi shumë, po në fakt kohë Covidi ju duhet të ishit angazhuar maksimalisht. Po patjetër. Dhe ky është propozimi i parë, që të gjithë mjekët specializant, stazhierët dhe studentët e mjekësisë të angazhonin betejkun në Covidit. Po të kishte ndodhur kjo, situata do ishte menaxhuar shumë më mirë. Një strategji për të ardhur në ndihmë dhe atyre që kanë kaluar Covidin, po përgatitet nga PD. Ju garantoj që qeverisja pas 25 prillit, të gjithë ata që kanë kaluar Covidin, do të përgatis, do të hartoj një plan për të mbështetur financiarisht, se ne e dim që janë zhytur në borxh për të shpëtuar jetën e tyre dhe familjarëve të tyre. Është rëndësishme mos t'i harosh njerëzit. Është e sigurt që njerëzit janë arsyeja vetëm pse jemi këtë betejë. Por më shumë se një vit nga tërmeti nëntorit, ankesa kryesore banorëve të njësisë 6 ishte rindërtimi dhe akomodimi. Skema që u lëvizin andej është skemë për të vjedhur pronat. Unë ju garantoj që qeverisja arshme do të ketë ekspertë që do të përshpejtojnë dhe do të japin fund procesit zvarritur të gjithë familjeve të dëmtuara nga tërmeti. Në rastin tuaj, pronat tuaja aty ku i keni patur. Ndërkohë Basha i qëndron besnik angazhimit të tij kryesor që nga nisja e prezantimit të programit. Edhe unë po të them fjalën e fundit, nëse si mbaj angazhimet e mia, nuk vit ju kërkoj më mandat tjetër.